Përshëndetje nxënës, unë jam Fatmir Dervishi, mësimdhënës I lëndës së matematikës. Për ju do të ligjëroj matematikën e klasës së 7 dhe njësia mësimore që sot do të prezantoj për ju është shumëzimi dhe pjesëtimi I numrave të plotë dhe racionalë, po në këtor kemi ushtrime. Rezultatet e të nxënit për lëndë janë: njëson shumën, ndryshimin, prodhimin dhe hersin e numrave të plotë dhe racionalë. Literatura që do ta përdorni ju është Matematikë e klasës së 7 bazë dhe libri me detyrat të zgjidhura po ashtu I klasës së 7. Mirë po mund të përdorni edhe literaturë më të vjetër, pra botime të librave më të vjetra ose ta shfrytëzoni edhe internetin. Shumëzimi dhe pjesëtimi I numrave të plotë dhe racionalë. Kemi bërë një hyrje të përkufizime që I kemi përmendur në nisit paraprake të shumëzimit të numrave racionalë dhe të plotë. Po I përkujtojmë, nëse gjatë shumëzimit të dy numrave, ata kanë parashenet të njëta, atëherë rezultati ose prodhimi është numër pozitiv. Kemi marrë dy shembuj, minus 3, herën klapa minus 8, barazime, pra rezultati ose prodhimi është pozitiv, plus, ndërsa numrat I kemi shumëzuar, 3, 8, 24. Pastaj kemi shumëzimin e numra me shenet të njëta për plus, rezultati është pozitiv plus, ndërsa numrat shumëzohen. Nëse gjatë pjesëtimit të dy numrave, ata kanë parashenja të njëta, atëherë rezultati ose hersi është numër pozitiv. Kemi marrë shembull, minus 12, pjesëtim për minus 4, pra kemi pjesëtim të dy numrave me parashenja të njëta, që në rastin tonë janë negative, hersi është plus, ndërsa veprimi pjesëtimit 12 pjesëtim për 4, 3. Nëse numrat kanë parashenja të njëta, por që të dy janë pozitiv, atër vlen rregulla e njëjtë. Pjesëtimi I tyre na jep një zgjidhje numër pozitiv plus, ndërsa numrat pjesëtuan 12 pjesëtim për 4 është 3. Nëse analizojmë, vrem që edhe të shumëzimi, edhe të pjesëtimi, zgjidhja është numër pozitiv nëse kemi të bëjmë ose me shumëzimin e dy numrave me parashenja të njëta ose me pjesëtimin e dy numrave me parashenja të njëta. Por do të kemi kujdes që të shumëzimi shumëzohen numrat, ndërsa të pjesëtimi pjesëtohen numrat. Pra, nëse e bëjmë një lidhje, shumëzim dhe pjesëtim të numra, atë do të keni shumë më lehtë që të shumëzoni dhe pjesëtoni numrat me parashenja të njëta. Në anën e djathtë, kemi përkufizimet e shumëzimit dhe pjesëtimit të numra me parashenja të ndryshme. Nëse gjatë shumëzimit të dy numrave, ata kanë parashenja të ndryshme, atëherë rezultati ose prodhimi është numër negativ. Kemi marrë shembull, plus 3 herë minus 6. Pra, kemi shumëzim të numra me parashenja të ndryshme, prodhimi është negativ ose vendosim minusin dhe shumëzojmë numrat. Njëjtë vlen edhe nëse numri minus 3 është negativ, ndërsa plus 6 është pozitiv. Kemi edhe rregullën për pjesëtim. Nëse gjatë pjesëtimit të dy numrave, ata kanë parashenja të ndryshme, atëherë rezultati ose hersi është numër negativ. Kemi marrë shembull, minus 10 pjesëtim për plus 5, po vrejmë, kemi dy numra me parashenje të ndryshme, njëri negativ, tjetri pozitiv, dhe lidhen me shenjen e pjesëtimit. Rregulla thotë që hersi është numër negativ, ndërsa veprimi I pjesëtimit e kryen 10, pjesëtim për 5 është 2. Edhe nëse numri 10 është pozitiv, ndërsa 5 është negativ, rezultati është negativ, kryeni pjesëtimin 10, pjesëtim për 5 është 2. Pra detyrën është mirë që ta mësoni, ta punoni me dy hapa. Hapi I parë, përcaktosh shenjen e hersit dhe të prodhimit, pastaj kthehesh dhe kryen veprimin. Kemi marrë disa shembuj, të cilët do t'i diskutojmë, ndërsa disa shembuj ju mbesin juve për detyrë shtëpie, janë shembuj të zgjidhur që ndihmojnë që ta kuptoni më lehtë shumëzimin dhe pjesëtimin e numrave të plotë dhe racional. Shembulli 1, gjeni prodhimin e numrave bazuar në rregullat për shumëzimin e numra me shenjë, në rastin ton, kemi marrë numra me shenjë të njëjtë. Nën A, minus 10 herë minus 2, po vrejmë kemi numra me parashenja të njëta, prodhimi është pozitiv, ndërsa numrat I shumëzojmë 10 herë 2, 20. Nën B, plus 8 thyje për 3, herë hapim klapin, plus 1 është 7. Kemi numra pozitiv, do të kemi kujdes, nuk do të thotë që vetëm numrat të plotë të kemi, mirë po rregullat vlejnë edhe për numrat e plotë, edhe për numrat thyesor, edhe për numrat dhjetor, pra vlejnë për të gjithë numrat. Të dytë janë pozitiv, prodhimi është numër pozitiv, prodhimi është numër pozitiv, dhe shumëzojmë, 8 herë 1, 8, 3 herë 7, 21. Nën C,
Kemi marrë një shembull me pikë, në mënyrë që ta kuptoni se rregulla vlen te çdo numër. -0.9 herë hapim pllapën -1 e dyta. Barazi, kemi prodhim të numra me parashenja të njëta, atër kemi -90, e regulojmë, të kujtojmë dhe njerë, nëse mbrapa shifrës, kemi mbrapa pikës, kemi një shifrë, atëherë në vitë ushtore vjen 1.10, ndërsa numri shkruhet lartë pa pikë, në rastin tonë është 9, herë, klapa -1/2. Shumëzimi i numra me parashenja të njëta, prodhimi është pozitiv, plus shumëzojmë 9 herë 1, 9, 10 herë 2, 20. Shembullin nën C, nën D, falni dhe nën E, do të punoni në shtëpi. Janë shembuj të zgjidhur. Shembulli 2, gjeni prodhimin e numrave bazuar në rregullat për shumëzimin e numrave me shenjë. Në rastin tonë, kemi marrë shembuj me parashenje të ndryshme. Ndërsa shembulli 1 ka qenë me parashenje të njëta, shembulli 2 është ku numrat kanë parashenje të ndryshme. Nën A, +40 herë -2. Po vrem që numrat kanë parashenje të ndryshme, atëherë rezultati ose prodhimi është numër negativ, minus, kryen veprimin 40 herë 2, 80. Po e marrë shembullin në C, po e diskutoj, shembullin B dhe 2 mbetit juve për shtëpi, unë po e diskutoj shembullin C. Kemi numër me pik, -0.4, e shëndrëm thyës, -4.10, po e kujtojmë nëse kemi një shifër mbrapa, në vitë thyësore vjen numri 10, ndërsa lartë shënohet numri 4. Herë përshkruajmë 52-tat, kemi shumëzim të numra me parashenje të ndryshme, minus me plus, atër zgjidhja është numër ose prodhimi negativ, 4 herë 5, 20, 10 herë 2, 20. Po vrejmë, vija thyësore është pjesëtim, bazë të rregullës paraprake, -20, pjesëtim për +20, shenja me numra me parashenje të ndryshme, minus është hersi, 20 pjesëtim për 20 është 1. Kujtoni që thyesa është pjesëtim, do të thotë, sikur të themi, -20, pjesëtim për 20, është një, sikur të themi, -20 thyje për 20. Shembullin në 2, vetëm po ju kujtojnë fillim për ndimoj, kur keni numër të përzirë, hapi parë është regula, emruesi poshtë shumëzon, emruesi poshtë shumëzon, 4, herë 3, 12, +1, 13, pra -13 të 4. E kemi regullu numre përzirë në thyës, dhe pashtaj detyra vazhdojnë sikur se në shembujt para prakë. Shembullin 3, po kalojmë të pjestimi numra, pra shembullit 3 është pjestimi numrave me shenjë, ti kujtojmë regullat, kur dy numra pjestohen dhe kanë parashenje të njëta, atëherë hersi është numër pozitiv, ndërsa, kur pjestohen dhe kanë parashenje të ndryshme, hersi është numër negativ. Në rastin tonë kemi numra me parashenje të njëta, +14, pjestim për +2, pjestim të numra me shenja të njëta që në rastin tonë plus, atër hersi është numër pozitiv, 14 pjesim për 2 është 7. Edhe njerë po kërkoj që detyren të mundohni ta përfundoni në 2 hapa. Hapi parë, cakto shenjen, hapi 2 kryej veprimin. Edhe nëse kemi thyës, thamë blenë regullat e njëta, -1/3, pjesim për hapim klapën, -3/7. Kemi pjesim të numra me parashenje të njëta, rasti 2 është kur të 2 kanë parashenja minus, regulla është e njëtë. Heresi është numër pozitiv, ndërsa numrat i pjestojmë. Të kujtojmë regullën për pjestim të thyësave. Thyësa e parë përshkruhet, -1/3 përshkruhet, veprimi i pjestimit kalon në shumëzim, ndërsa merret vlera reciproke e thyësës së dytë. Vlera reciproke do të thotë kur emruesi dhe numruesi i ndrojnë vendet, pra numri 3 vjen poshtë, numri 7 shkon lartë. Kemi përshkruar -1/3, herë ndroni vendet ose vlerën reciproke të numrit. 3/7 është 7/3. Kalum në veprimin e shumëzimit. Shumëzim i numra me shenja të njëta, rezultati ose prodhimi është plus, një herë 7/7, 3 herë 3, 9. Shembullin 9C dhe 9D do të punoni në shtëpi. Pazua në shembujt A dhe B, do të punoni të për let edhe shembullin C dhe D. Shembulli 4 është pashtu pjestim i numra me shenjë, mirë po kemi pjestim të numra me shenjat të ndryshme.
Në pjesën e djathtë të ekranit, vazhdimisht I keni rregullat që I kemi të shënuara, që t'i kujtojmë se sa është hersi ose prodhimi në anën e djathtë të barazimit që po e vrenim. Kemi pjesëtim të numra me parashtenje të ndryshme. Rregulla thotë, nëse pjestoni numra me parashtenje të ndryshme, hersi është numër negativ ose minusi përshkruhet, edhe pjeston pastaj numrat me vlerë absolute. Pra kemi plus 12 pjestim për minus 2, përshkruaj minusin, pjestim 12 pjestim për 2 është 6. Do ta punoj shembullin në C. 1.3 pjestim për minus 1.2. Hapi I parë I rregullojmë 13 të 10-tat. Më herët thamë, nëse kemi një shifër mbrapa, atëherë në vitës ure vjen numri 10, ndërsa numri lartë shënohet pa pikë, 1.3 ose themi 13. Pjestim për minus 1.2. E përshujmë plus 13 të 10-tat. Veprimi I pjestimit të thyesat. Pjestimi kalon në shumëzim, ndërsa të thyesa e dytë marrin vlerën reciproke ose ndroj vendet e mruesit me numrues. Pra minus 1.2 është e barabart me minus 2 të njëtat. Kalum në veprimin e shumëzimit, shumëzoni emruesin me emruesin, numruesin me numruesin, por para prakisht përcakto shenjen e prodhimit. Kemi shumëzim të numra me parashenja të ndryshme, e vendosim minusin, 13 herë 26, 10 herë 10. Kemi thjeshtu me 2, po e përshtisim veprimin e thjeshtimit, është veprim të I cili kemi drejt të pjestojmë edhe numruesin me një numër të mundshëm. Rastin ton 2 është ai që pjeston edhe 26 edhe 10 dhe zgjidhja është minus 13 të 5-tat. Shembullin në D dhe në E e punoni në shtëpi, ose e përdoni gjatë ushtrimeve si model për zgjidhje të detyrave tjera. Nxënës shpresoj që shembujt e zgjidhjes që I prezentuam para jush të jenë shembuj që do t'ju ndihmojnë në zgjidhjen e detyra në lidhje me shumëzimin dhe pjestimin e numrave me shenjë. Suksese dhe mirë pafshim në ligjratën e radhës.